Oh, kjo është femra në Islam, se nuk rrihet femra. Ja, kjo është femra në Islam, xhennet. Tha, xheneti është në këmbët e nënës, femra e barabartë me xhennet. Tha, qetësoni ke bashkëshortes, u qetësojshit në xhennet, kthehet bashkëshortja në xhennet. Tha, kush i rrit tre vajza dhe i nxjerr një dhe i edukon dhe i marton, tha, shkon në xhennet. Dhe në Islam e përktheu femrën e barabartë me xhennetin e përjetshëm. Kjo është femra në Islam. Tjerat pastaj janë estrat, tjerat janë që i shton njeriu, tjerat janë me na ngatru neve, tjerat janë më islame, tjerat janë më kuranore, tjerat si ka thonë më profeti alayhis salam. Dhe mrekullia ku është, shikoje i familjen Islam. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Dhe krijoi midis shiftit, midis bashortit dhe bashortes dashuri dhe mëshirë. Kjo është familja Islam. Këtë do të instaloj Islami. Këtë doni madhi Zot nga ne. Një familje islame ka dy parime themelore: dashurinë midis tyre, mëshirën dhe tolerancën midis tyre. Kështu ndërtohet i familje islame. Kështu nuk e ndërtuan dot ato që bëjnë divorce. Ska me Kur'anin të del ball për ball dhe të sfidon. Dëgjo ku dush YouTube, si ta dush ti, ja ku je përball këtu. Hape surën Rum ajeti 21, do ta gjesh aty që një familje islame ka nevojë për dashuri, ka nevojë për mëshirë, kështu ndërtohet edhe kështu vdiset. Tjerat pastaj janë mashtrime.